ndoshta në jetë. Çfarë do të bëjmë këtë lojën për me fitu? Prandaj unë të them që ti po ndoshta në jetë nuk je kështu. Unë Gimbon, Unë Gimbon, Gretën, e lëshoshe i herë këtej, e ktheshe i herë këtej. Absolutisht. Unë kam qenë elektron i lirë, për mua kush ka ardhur? Nikolin, po Nikolin. Nikolin unë, unë çka kam bërë me Nikolin? Me ty rrite, çat një gjote, ty të ba luftrat e tua. Unë me Nikolin. Po. Po jo, Cil tjetër motër? Unë nuk i nuk i nuk i shfrytëzoj njerëzit. As nuk i përdor njerëzit. Po mirë, me këtë dalë përdoruese. Ka thënë Arbri e ke përdor. Ta kthen Zoti po ja, pra, karma, ta kthen bumerang. Se the për mërditor, ta the që the. Ka jo. qenë sikur stamp pasaport motër. Unë përgjegjësitë e mia kam. E di kush është, e di kush është gabimi më i rëndë mes ne të ah. dyve? Nuk është unë që e kam thënë dhe kam kërku falje, po je ti që mundohesh, nga që Aq të zeza sa ke bërë për kërku falje kur? Ja, ta them unë. Edhe, Po ja, ja, ma le ta mbaroj. As nuk ta dojnë Po mërditor faljen. I njoh mërditor se kam tre burra tezësh. Atëherë, ja, urdhro. Mërditor s'ta dojnë faljen tane. kush është antivlera. Ti që thua që shqiptarët nuk falin. Urdhro kush është antivlera. Ti që thua shqiptarët nuk falin. Më dëgjo ta, se kanë ngri mërditor të rrjeti. Pse s'më lën ta mbaroj? Nane, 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 nane. Se çka ka bë vajza. Pse s'më lën ta mbaroj? Pse s'më lën ta mbaroj? Nana erdhi për surratin tat qelbur, edhe për surratin e atij përballë. Që sot dani kokat e juaja njëri tjetrit. E njeh se njeh, e ke pas njoft mirë. Ai tani rrin vetëm, rrin me ju tani. Gabimi, gabimi im mund të jetë gabim i madh. Fatal. Kam kërku falje, duro ta mbaroj deri në fund. Fatal vdes. Por ama gabim më të madh ke bërë ti që njerëzit si puna jote e kanë shumë nevojshme që të marrin gabimin e dikujt tjetër dhe ta zhvillojnë duke harruar që gabimi jot që po mundohesh të zhvillosh gabimin tim është më i madh se sa i imi. Ti që çohesh dhe thua shqiptarët nuk falin, ti që çohesh dhe thua jo Kosova me Shqipërinë janë larg. Ja, një djalë shqiptar nuk mund të lidhet me një vajzë kosovare, po prapa ti se kam partnerin kosovar. E kam partnerin kosovar. Dhe Lene mos e fut nacionalitetin. Është lokacioni larg. Erdhi erdhi Ta shohim sa do mbijetosh me gimbon. Jo një familje, po e gjithë Shqipëria është me ty, Shqipëri dhe Kosovë. Gimbo, gimbon. Ajo Kosova që ti dhe s'ke një votë, në rregull. Tani me drona do me fol ti. Me drona. Po ti ma Me drona do me fol. Ti ma fol sot. me drona. Po ua? Ti s'ke ikur pishinë se më ka ardhur Shkodra është me ty, sot. Vjen inat, po ti je me Shkodrën. Vjen inat more. Po të erdhi po inat moj. Para te Dhe u droni talle nga me theksin Shkodra. shkodran. Më ka A u talle me theksin shkodran. Po po ti. Amaj, amaj. Qa thu more? Po ti moj ti çfarë? Pa shikon pra që ke të nevojshme Ti ti pra ti ti ti. përgënjeshtrosh Po e gjërat. trashe moj ti e Që të trashe dalësh zonin. viktimë, E të trashe nxjerrësh zonin. njerëzit e A keq. pëlqeu Se sa risia. aq keq sa A je sa ti. inat vjen. As.